situata nuk ka nevojë për shumë koment, ju e shihni vetë. Problemi është që nuk është era parë që ndodh kjo, është një problem i përsëritur dhe çfarë është më e rëndësishme është që nuk është për shkak natyrës, por është për përgjegjësitë të bashkisë dhe të qeverisë që nuk kanë marrë masa, megjithëse tash është rasti i përsëritur, nuk marrin masa. As vinë vetëm bëjnë një shëtitje këtu sa për të dukur që ja po interesojmë dhe realisht ju i shihni si janë shtëpit, ka njerëz smur brenda, tash i po më thonin banorët që janë edhe me Covid, edhe me oksigjen, shtëpit janë përmbytur, as kanë as ujë në shtëpi dhe interesimi është zero. Ky është problemi. Nuk jemi këtu realisht për të bërë politik, por jemi për të sensibilizuar sepse nuk ka reagimi dur. Ne para pak rreth 2 javësh ishim edhe me kryetarin e Partisë Demokratike në zonat e tjera në Sukë dhe këtë thirrje ju bëm autoriteteve, bashkisë, qeverisë, të marrin masa që mos ketë përsëritje të tilla dhe ata vazhdojnë. Ky është problemi. Banorët kërkojnë zgjidhje, nuk kërkojnë gjë tjetër. Duan që bashkia dhe qeveria t'ju japin zgjidhje. Indiferenca është në këtë rast është kriminale për mua.